Pas shkarkimit të ekipit menaxhues për asociacionin nga qeveria e Kosovës, Bashkimi Evropian reagoi përmes zëdhënësit, duke e quajtur këtë vendim një shkelje të marrëveshjes. Sa i përket vendimit të raportuar të Kosovës për shpërbërjen e ekipit menaxhues, marrëveshjet e dialogut thonë qartë se ekipi menaxhues duhet të jetë në funksion derisa të miratohet statuti i bashkësisë për komunat me shumicë serbe. Kjo nuk është ende çështja. Drafti i parë i statutit u prezantua nga ekipi menaxhues më 2 maj në dialogun e nivelit të lartë i cili tashmë nis procesin e negociatave. Prandaj, vendimi për shpërndarjen e ekipit menaxhues shkel letrën dhe frymën e marrëveshjeve të dialogut. Çdo vendim në lidhje me ekipin menaxhues duhet të miratohet në kuadrin e dialogut të lehtësuar nga Bashkimi Evropian. Ndër të tjera, zëdhënësi BE-s theksoi se ndërmjetësuesit evropian Joseph Borrell dhe Miroslav Lajçak do të ftojnë kryenegociatorët e Kosovës dhe Serbisë për të filluar negociatat për statutin dhe se ekipi menaxhues do të ftohet të marrë pjesë në proces nëse është e nevojshme. Lehtësuesi i Bashkimit Evropian do të ftojë kryenegociatorët dhe ekspertët e tyre në Bruksel për të filluar negociatat për statutin. Ne presim që të dyja palët të angazhohen në proces në mënyrë konstruktive dhe me mirëbesim të përfundojnë negociatat me shpejtësi. Draft statuti Asociacionit të Komunave me Shumicë Serbe në Kosovë është prezantuar të martën në Bruksel, në kuadër të dialogut Kosovë-Serbi të udhëhequr nga BE-ja. Megjithatë, kryeministri Albin Kurti ka thënë se ky draft është i papranueshëm pasi bie ndesh me kushtetutën e Kosovës.